Gjykata apelit Tiran ka lënë në fuqi vendimin në gjykatës e shkallës e parë kurbin dhe dënuar me 8 vite burg një pësë një vjeqar i cili kishte përdhunuar për 3 vite më radhë vajzën e ti, shtetas i minicial e i cili u arrestua me 12 korik të vitit 2019 pas një video të publikuar në një nga emisionet investigative u gjetë fajtor dhe ndajti u ngrit akuza mardhënje seksuale ose homoseksuale me dhun me të mitur të moshës 14-18 vjeq dhe mardhënje seksuale ose homoseksuale me personën e gjinio ose nën kujdestari. Për këto dy akuza, ju dënua me 12 vite burg nga gjukata shkallës e parë, por duke qenë se kërkoj gjukim të shkurtuar ju ullë një treta dënimit. Referuar dosis e timore, thuet se për mes të aktit të ekspertimit mjeku ligjor, është arritur të provohet se 51 një veçari ka kryrë mërdhënë seksuale me vajzën që në moshën 15 një veçare. Rasti i parë i abuzimit ka ndodhur në Gjermani, gjatë kohës që familja nga shullazi kurbinit për kërkon të në këtë shtetë. Si pas dëshmi vajzës, babaj e marrë dhe shkuar në një zonë të pabanuar, Duke lidhur me Litar në një përmkryer marrëdhënie seksuale me të në kohën kur ajo kishte qenë në moshën 15-vjeçare, me pas abuzimi më dhun ka qenë i vazhdueshëm dhe duke mos gjetur zgjidhje tjetër kur kthën në Shqipëri, vajza vendosi të anonciojë të atin në misionin investigativ Fixfare. Ajo bëri publikën një video ku tregoi kryerja marrëdhënieve seksuale me të për babait të saj dhe bazuar në këtë të dhëna, shërbimet e policisë gjyqësore kanë kryer veprimet e nevojshme hetimore rreth këtij rasti, duke identifikuar dhe prangosur autorin e këti veprimi me të bijen.